Bloku politike ashtu quajtur Vlan me sa duket është drejt përçarjes. Këtë fakt e pohoi edhe vetë kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, i cili pranon se vendimi i gjykatës kushtetuese e ka ndryshuar marrëveshjen brenda blokut. Haradina i shton gjithashtu se ka mos pajtime me ndërkombëtarët për sa i përket përbërjes së qeverisë. E vërtet është se vendimi i gjykatës edhe dhënia e këtyre parlamentarëve PDK-sh e ka ndryshuar gjendjen tonë brendshme. Mirë po, kërkesha për me ridiskutu mandatarin këtë rasht, është e hapun, këmbet e hapun, duhet me shërtu, me gjithë një zhjide, kuptohet, duhet me u respektu marveshja bazë. Pra, duhet me u respektu ajo marveshjën që njëm njështë. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës deklaron se nuk do të të rriqet nga nominimi për kryeminister, edhe pse Lidhja Demokratike e Kosovës ka dalë me kërkesa të reja dhe të papranueshme. Jo vetëm që shkom hek dorë nga kandidatura, por unë ju tham gjithve që do të dalin humbës. Haradina i bën thirrje edhe për konstituimin e parlamentit që prej disa muaj zhvion të mos mblidhet. Po jem ka hymë detor. Çka do me thonë kjo që po hymë detor? Me hymë detor e mos me pas parlament konstituum, hymë në rrezik buxhetor. Nuk mujmë me pagu pagat e mësuesve, policëve, të administratës, do më thonë se limiti i mramë o janari. Hymë shtetin bankrot. Ndërkohë në mediat kosovare po qarkullojnë zëra se po arrihet një pakt i fshehtë mes Partisë Demokratike të Kosovës, të kryeministrit në detyrë Hashim Thaçi dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafës.